Tradita jonë është të frymëzohemi çdo ditë me një personazh të botës së biznesit, një personazh të suksesshëm që patjetër ka lënë gjurmë dhe sigurisht edhe për ne do të ndikojë me patjetër. Në këtë rast bëhet fjalë për David Thompson, që është një nga figurat më të njohura sa i përket fushës së tij, por jo vetëm, është edhe gjithashtu një nga personat më të diskutuar sa i përket kësaj pjese, edhe pse ka zgjedhur që të bëjë një jetë paksa më të thjeshtë krahas edhe pasurisë së tij. Megjithatë, ka krijuar një perandori, duhet thënë, sepse që në momentin e parë që është futur në këtë industri, ka ditur që të jetë një nga më të suksesshmit dhe ka një, është një nga figurat më të fuqishme sa i përket edhe kryesisë së perandorisë në fakt të Thomson Reuters, që është një nga botët duhet konsideruar kështu e lajmeve që është marrë si shembull nga e gjithë bota dhe patjetër gjithë secili nga ne e një për shkak të ndikimit të madh që ka patur në botën e medjave. Një nga veprimet e tij më të mëdha dhe më të njohura të David në fakt ishte marrja e kontrollit të kompanisë Reuters në të gjithën në zotërimin e tij, duke i dhënë shembullin e tij dhe duke dhënë gjithçka që ai konsideronte të drejtë dhe të denjë për kompaninë në atë periudhë, dhe me sa duke ajo që ai atë që ai konsideronte të suksesshme dhe të denjë për kompaninë e tij rezultoi e tillë. Patjetër që ai ka patur në fakt Reuters njihet si një nga burimet kryesore sa i përket botës së informacionit dhe medias në tërësi, kështu që ka pasur një ndikim dhe përgjegjësi të jashtëzakonshme, kështu që edhe sfidat për të kanë qenë të njëpasnjëshme që ati kanë ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë, por jo vetëm, duke e bërë një nga personat që duhet ishte edhe më i kujdesshëm dhe duhet bënte të gjitha të paktin e tij për të sjellë sa më shumë lajme të vërteta dhe për t'i rënë tamam punës ashtu siç duhet për ta vërtetuar edhe një herë se mënyra e tij për të bërë biznes është një nga mënyrat më të duhura që patjetër do përdorej edhe si një rast frymëzimi dhe një shembull padyshim. Një nga sfidat më të mëdha të David ka qenë edhe mbajtja e reputacionit të gjithë biznesit që familja e tij kishte krijuar. Patjetër që familja Thompson ka qenë një nga familjet më të suksesshme që ka ditur t'i bëjë ballë çdo sfide të biznesit që ka pasur her pas here, por në të njëjtën kohë edhe të gjithë konkurrentëve që mund të ketë hasur përgjatë viteve, kështu që kjo ka qenë sfida e tij për të, të paktën e para, sepse të tjerat kanë vazhduar edhe kanë qenë të her pas hershme, por ai ka ditur më së miri t'i tejkalojë të gjitha sfidat dhe t'i triumfojë si suksesshëm. Megjithatë, pavarësisht pasurisë së tij të jashtëzakonshme, sepse përpos faktit të misionit të tij që ka patur për të informuar dhe për të qenë një nga burimet kryesore të lajmeve në botën e medjave, ai ka pasur një jetë shumë të rezervuar. Duket pak sa kontradiktore që dikush që është një nga personat më të rëndësishëm për të cilë lajmet në të gjithë botën, sa i përket pjesës së tij të jetës, sa i mundohet ta mbajë sa më të mbyllur dhe të mos bëjë pjesë askënd në këtë rast, pasi edhe intervistat e tij janë shumë të rezervuara dhe nëse ne kërkojmë në internet është pak sa e rrallë që ne të kemi mundësi të gjejmë intervista të tij apo informacione sa i përket jetës së tij personale, por në fund të ditës kjo është jeta që ai ka zgjedhur të bëjë pavarësisht të gjithë mundësisë që ai ka në duar për të pasur botën e informacionit, ka zgjedhur të ketë një jetë krejtësisht të thjeshtë për vete, kështu që është totalisht në rregull dhe për të dhe ne vazhdojmë të kemi si shembull sa i përket biznesit dhe vizionit të tij që ka pasur që nga dita e parë, duhet thënë. Thompson është gjithashtu një koleksionist i zjarrt i artit. Nëse flasim për informacionin dhe artin në këtë rast nuk e dim sa mund të lidhen, por me sa duket për David Thompson ka qenë një nga gjërat që i ka bërë bashkë dhe madje është shprehur se e ka frymëzuar edhe për të qenë më i suksesshëm në botën e lajmeve, pjesa e artit që ai konsideronte shumë të rëndësishme në jetën e tij, dhe pavarësisht kësaj, duke qenë se edhe mundësitë ekonomike i kishte, ai është munduar që të ndihmojë edhe me koleksionimet e artit në të gjithë Kanadën atë periudhë dhe jo vetëm. Gjithashtu ka një ndjeshmëri të veçantë edhe për pikturat, prandaj nuk është e habitshme që ne në kompaninë e tij të gjejmë edhe piktura shumë të veçanta dhe të shijes së artit të tij, kështu që ky është një nga detajet që duhet përmendur sa i përket këtij personazhi ton. David Thompson është një njerëz që e ka trashëguar perandorinë mediatike dhe kur themi këtë duket paksa e thjeshtë, ndryshe nga një person që nuk i ka mundësitë e veta që në fillim, por i duhet ta shtrojë rrugën e tij të suksesit nga hapi i parë deri në momentin final, por me sa duket është më e vështirë të mbash është një perandori të suksesshme të krijuar se sa ta krijosha të hap pas hapi në momentin që ke zotrimin e tij. David Thompson ka qenë një frymëzim për të gjithë, jam e sigurt që për secilin prej nesh patjetër ndikon edhe e ndihmon çdo ditë. Ne jemi falënderues për sa i përket botës së medias, sepse realisht ka pasur një rol kyç për të gjitha lajmet e botës në të gjitha fushat, kështu që është një nga figurat më të rëndësishme që vlen për të theksuar dhe është përmendur ndër vite dhe jam e sigurt që do vazhdojë të përmendet për gjatë gjithë kohës, pra aq kohë sa ne na duhen lajmet edhe do vazhdojmë t'i kemi.